Stimulimet e kullus po jo vetëm. Kemi pothuajse trefishuar eksportet bujqësore dhe kemi dalë në vendin e parë në rajon për thithjen e fondeve të mbështetjes nga Bashkimi Evropian për bujqësinë. Patjetër që si kudo edhe në bujqësi duhet një punë edhe më e madhe dhe të objektivit madhor që Shqipëria 2030-s të jetë kampione në rajon për eksportet e prodhimeve bujqësore, duke maksimizuar rezultatet qoftë në kultivimin e prodhimeve në tokë, qoftë në nxjerrjen e prodhimeve nga deti. Kjo qeveri ka çuar më tej punën e madhe të bërë gjatë mandatit të parë për reformimin e arsimit,